Tronditet sërish opinioni publik nga një tjetër vrasje brenda familjes, që ka ndodhur në një tjetër qark të vendit brenda një periudhe të shkurtër kohore. Edmond Lula, 27 vjeç, banues në fshatin Stërbes të Malsisë së Madhe, mësoi të jetë vrarë me armë zjarri nga ajati i tij Marash Lulaj. Ngjarja e rëndë u shënua në orët e drekës të Malsisë së Madhe kur policia mori njoftimin për krimin e radhës brenda familjes. Pas mbrojtjes së forcave policore nisi dhe puna e grupit hetimor për zbardhjen e rrethanave të plota të ngjarjes. Gjatë hetimeve paraprake ka rezultuar se ata birr kanë nisur të grinden me njëri tjetrin për motive ende të panjohura. Sherri mes tyre është dëgjuar dhe nga fqinjet, të cilët pas zënkës kanë dëgjuar dhe të shtënat e armëve. Debati mes Marash dhe Edmond Lulat ka përfunduar me disa plumbe të shkruar nga arma e zjarrit që familja mbante në banesë. Paralelisht me ekspertimet dhe hetimet, policia e Shkodrës ka vënë në prangë babain, i cili akuzohet për vrasje. Hetimet në lidhje me ngjarjen vazhdojnë ende për të zbuluar dhe motivin e vërtetë që çoi Marash Lula në ekzekutimin e djalit të tij 27 vjeçar.